Historia mbi atentatin e mbretit Zog të shqiptarve në Vjenë në vitin 31 ka frymzuar realizuesin e filmit Arja. Prodhimi kinematografik që i përket vitit 1987 mban regjin e Nicolas Roach dhe shfaqet për herë të parë në Shqipëri. Filmi trajton 10 histori të ndryshme, të krijuara nga regjizore femra. Historia e parë është pikërisht ajo e mbretit Zog, nën titullin e veprës së Giuseppe Verdit, Një ballo me maska. Arja is a romantic, powerful film about music. Arja është një film romantik, i ndërthurur mes muzikës dhe kinemas. Është pak e pazakonta mendosh pasi 10 regjizore femra kanë shkruar pjesë të këtij filmi, të cilat më pas i kanë përmbledhur në një skenar. Zgjodhëm mbretin e shqiptarëve sepse ka një karakter romantik dhe në këtë film figura e tij është mjaft aktive. Çudia bëhet më madhe ku nën petkun Ahmet Zogut vihet një aktore femër, Teresa Russell. Teksa filmi bënte xhiron e Europës në ato vite dhe flitej shumë për të, askush në Shqipërinë komuniste nuk e dinte se ky anglez kishte prodhuar një film për atentatin anti-zogist. When we released the film and although it's very contemporary. Kur po realizonin filmin ishte e veçantë, pasi bëhej fjalë për 26 vite më parë dhe regjimi këtu kishte përshtypje negative për mbretin Zog. Dhe askush nuk dinte që po krijoje një film për mbretin tuaj. Dhe kështu është emocionuese të shfaqësh këtë film për herë të parë në Shqipëri dhe të njihesh me një audiencë të re. Pasi filmi aso kohë është pritur mjaft mirë në Europë dhe më gjerë. Nëse filmin dedikuar mbretit Zog do ta kisha realizuar këtë vit, Sajmir Pirgu do të ishte zgjedhja e duhur, pasi është simpatik dhe ka staturën e duhur. Por aso kohë e çuditshme për këtë rol ja besuam një femre. Megjithatë pati mjaft sukses. Arja u shfaq për herë të parë në Tiranë si pjesë e projeksioneve speciale në festivalin e filmit, 26 vjet nga krijimi i tij. U kandidua madje edhe për Palmen e Art në festivalin e Cannes.